Vllaznia në voleybol për femra nuk ka mundur të bëjë asgjë përballë Partizanit në ndeshjen e radhës për kampionat, ato të luajtur në pallatin e sportit Çazim Dervishi të Shkodrës, duke u poshtur me rezultatin e pastër 3-0. Ashtu si edhe tek meshkujt, ndeshja nisi me një minutë heshtje në ndërim të ish-trajnerit të ekipit të Vllaznisë, Adrian Mikopula, që u nda nga jeta pak kohë më parë në moshën 60 vjeçare. Sa i takon ndeshjes, Partizani i drejtuar nga Amarilda Sioni nuk ka hasur shumë vështirësi nga vajzat kuqeblu, duke u mbyllur setin e parë në shifrat 25-15. Në të dytin, Vllaznia mundohet të korrigjojë diçka, por sërish shumë pak, dhe për këtë arsye e humb atë në shifrat 17-25. Në të tretin, Vllaznia sërish e rrit lojën, por duke mos e çuar deri në fund dhe si rrjedhoi, është Partizani që e fiton edhe këtë set në shifrat 25-21 dhe kështu dhe krejt ndeshjen me rezultatin e pastër 0-3. Pas këtij dueli, trajneria Vllaznisë Nora Deda pranoi diferencën e madhe me Partizanin dhe kërkoi përforcime për skuadrën e saj. Diferenca të mëdha sepse ka cilësi ekipi tjetër. Ka luftuar më të mirë në Shqipëri, është ekip kampion. Unë nuk bëhet fjallë me rivalizu, as me Partizanin, as me Tiranën e të din tanë, as me Korçën, që kanë dëmat lojtore të bleme, që kanë vetëm 2 korçare, me Tiranën me lojtore të bleme, 3-4 lojtore tiranëse, edhe me ekipin e Partizanin, që kanë kampion vjetë, që ka lojtore të matë mirë në Shqipëni, dhe ka 3 isha specializum, 4 isha specializum, libro specializume, me këtë kontingent që ka ekipi unë, do të luftojmë me rritëvendin e 4, duke rivalizu me ekipe si Pogradeci, Marin Barleti e gjithë ekipet me rallë, përveç 3 ekipeve të para. Në qovë se na nuk kam e pas blemje, nuk kam e pas përforcime, mos prit një ndryshime në rezultate. Ndërko, trajnerja Partizanit Amarilda Sioni u shpres objektivi ekipit të saj është që të mbrojnë titullin kampion. Po, gjithë fitore ka rëndësin e vetë dhe ndihemi mirë pasi loja e ci mirë. Kështu që ne për këtë punë stërvitemi që të rikuperojmë edhe të rregullojmë çdo defektonin, aty ku mendojmë që duhet të rregullojmë. Edhe pavarësisht se Vllaznia ka një ekip të ri, ka goca shumë të reja të talentuara, mendoj që bëmë më mirë për shkak edhe të eksperiencës, por që kemi akoma rrugë për të bërë. Kemi shumë ndeshje të tjera të vështira, na pret Tirana që diçka është mobilizuar dhe kanë përbërje lojtare të huaja, duhet patjetër të tregojmë karakter që ne mundemi dhe unë besoj shumë që mundemi. Kështu që rruga është e gjatë dhe duhet patjetër të rritemi akoma më shumë edhe kemi determinante. Pas javës së katërt të kampionatit, Vllaznia ka arritur vetëm një fitore dhe 3 humbje, duke patur vetëm 3 pikë të grumbulluara.